Vetëm dy ditë më parë, Don Johnny ka zbuluar pak nga projekti i ri që do të sjellë së shpejti. Reperi Drenicas befasoi me pjesëmarrjen në videoklip të modeles ruse Rihanna Liri, me të cilin ishte në lidhje dashurie. Paralajmërimi i këngës ike bëri bujë të madhe dhe këto e vërtetojnë shikimet të mëdha në rrjetet sociale, shifra që vetë reperi ka zbuluar. Teksa ka treguar se ka kaluar 1 milion që me videon paralajmëruese, ai ka thumbuar hapur kolegët e tij që po vinin në bashkëpunime të shumta me njëri tjetrin. 2 milion total, pa dalë kënga, kjo nuk është në rregull, ka bërë një bashkëpunime, jepni zor, ka shkruar mes të tjerash artisti teksa ka paralajmëruar edhe një befasi.